ke kujdes. Nëse Allah u të smira të ti të shtonë, dhe ti gjindesh ende në makate, të kishe bëngje se ti je shgënyi. Pre ne, më mëse qenë më të shgënyiher, dhe mos me qenë prej atinve që e përjetojmë ditën e të smerit, ditën më të vështirë, atërë të nëzitojmë dhe të kërkojmë falin nga anë Allahu të zogjel. Ne të ndëgjojmë këtë hadith të bukur të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kët hadith e transmeton Ebu Dherr el Ghifari. Ebu Dherr el Ghifari kur e të, të kët hadith u gjunjzonte, u ul te gujza. Transmetuesit që transmetuan nga Ebu Dherr el Ghifari, të gjithë që transmetuan, u ulshin gujza dhe ndëgjojshin këtë hadith të madh të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. لايك تاع حديثة حديث القدسي جاثوت بي صلى الله عليه وسلم برا الله يدري توت رب وتتي ذي ثوت يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار او رب تمي يو يني چباني قابيم جديتز ذا نوتس وانا اغفر الذنوب جميعا انا يام فالسي تجث مكاتبه vetëm një sen lipet prej te. Fes të gëfiruni. A gëfir lëkum. Fes të gëfiruni. A gëfir Kërko një falje. Do t'ja fali më katët. Pra Allah u azhë qërë sa bukur në thërët. Do të orë Une jam a i cili. Fali të gjithë kabimet. Kërko një falje. Do t'ju fali. Në një hadith që tërë thot për jam sallallahu alai sallam. Inshallah Allah ozojeli drejtohet robit birit të ademit dhe thotë jep në Adem لو بلغت ذنوبك عنان السماء sikur që mëkatet e tua të kishin arrit kupën e qiejllit e pastaj të kërkosh falje do të kisha fal të gjithë mëkatet dhe nuk e një për veten tim errant erdhë një njeri të Abdullah ibn Mesudi dhe i tha Ja, Ebu Abderrahman Allahu ti kanë bo më katë A ka zgjidhje për mëmë Allahu ta zogjel i kanë bo gjuna A ka falje për mu? Ja këta në shpinë në Abdullah dhe nuk i përgjigjit. E pastaj, Ablajbë Mesudi këthe në kokë dhe që i këtë njëri dhe e shefë se ki njëri fillon të lëton sinë i ti. Ablajbë Mesudi për dhe i thotë në dëgjo o demit. Allahu Azza o gjelë kryoj të të dirë të gjennetit. Kujdestar të gjdo dere, Allahu Azza o gjelë ngarkoj me detir nga një melek që të hap të mbyll të hap derën gjenetit dhe të mbyll vjenë Ramazani hapën dirë të gjenetit kalën Ramazani mbyllën dirë të gjenetit Abla Mesudi tha të gjithë dirë të gjenetit hapën dhe mbyllën hapën dhe mbyllën për posë një derë është e hapur dhe nuk mbyllët. A e dini cilën është kjo, kjo është dera që juve të gjithve ju tharasmi. E jani të kjo derë. Kjo është dera e pëndimit. Dera e pëndimit është e hapur. Thot për Ameri sallallahu alisem është e hapur dhe e gjanë 40 vite në kam me hecë dhe të regon për nga ja meri sërë Allahu Se Allahu azzë o gjelë dorën e ti, gjatë natës, që të pëndohët më që i ka bo Allahu gjuna gjatë ditës. Dhe Allah thot, eja, shtri e dorën e pajtimit, pajto me Allahu, që të jetoj shjetë të lumë në këtë botë, që pëndimit të ndryqën varen, Pëndimi të ndriqën rrugën e gjennetit, Pëndimi të ndriqën rrugën e siratit. Dhe Allah u zogjen, shtrien dorën e ti gjatë ditës, që të pendohet aji që i ka bo Allah u të zogjen, më katë dhe gjuna gjatë në otës. Pra e jë, pendohet, Allah u të thërët, thëtë Allah u قل يا عباد الذين أصرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله او يرب تشيكني تكالوكو او يوتشني جيت مكات او يودو يو, يو. مستني همني شبرسات مشيرة. صلى الله تعالى وجل. قال الله يفال تجيث مكاتت قوفته ذا كفر ده